mbushja e Durrësit me plera dhe djegja e tyre masive në Manz ishte një shfaqje e inskenuar e mafjes plerave. Ajo është një shfaqje kriminale e Edi Ramës dhe Erjon Veliajt për të çuar plot 100 milion euro në inceneratorin e tyre në Shar. Mafia e plerave, me në krye Edi Ramën, kishte llogaritur me saksi skenarin për të çuar 100 milion euro para publike në xhepat e Edi Ramës, Erjon Veliajt, Arben Ametajt dhe Taulant Ballës. Në kulmin e pandemisë, mbyllën vend depozitimin e mbetjeve në Porto Romano për mes një tenderi të paracaktuar nga Edi Rama. Më pas, shpërndan në disa vëndet dukshme mbetjet e Durrësit. Pastaj, mafia e la Durrësin papastruar në mënyrë që qytetarët të mërziten dhe mos interesohen më për aferën korruptive 100 milion euro, po vetëm për largimin sa më parë të plerave nga qyteti tyre. Dhe në fund, i dogjën plerat publikisht duke shkaktuar një katastrofë mjedisore në Manc, në një zonë që merë vëmendjen si nga Tirana, ashtu dhe nga Durrësi. Në inceneratorin e Tiranës, mafia e plerave është fshehur pas një kompanie fantazm, e regjistruar në një parajs fiskale. Me këmbgulljen e Edi Ramës, shteti shqiptar do t'i kaloj 100 milion euro për plerat e Durrësit, kur fare mirë mund të kishte ndërtuar një landfill modern që do të zgjidhte problemet mjedisore dhe përpastrimin e qytetit që përballon fluksin më të madh turistik në vend. Që në fillim, inceneratorët e plerave ishin një aferë mafioze, ndoshta më e madhja e qeverisë Edi Ramës në këto 70 vjetë. Me firmën e Edi Ramës dhe Erjon Veliajt, shqiptarët do t'ju paguajnë tre inceneratorëve të Tiranës, Elbasanit dhe të Fierit plot 500 milion euro, gati aq sa mori borxh dje kreu i mafjas plerave. Vjedhja e parave të shqiptarëve nuk do të zgjasë edhe shumë.